Gruja në konë keqi, tha, me të në po djem, tha, qysh ka thonë Zoti. Po, nuk u konë lehtë, se tash 27 vjetë, si më konë të shpirë, kë më vërë dhe këmë gjekë të katet dronë, e gjitha të katet, ju pështita Zotit, të më duhet këmë jeru rëpë të gjallë, ata ishin shku. Nive për dhe kushe për djenë, s'më kalzu, se i më hanë shpi. Unë jam Sheme Sejdiu, fshati Qirez, baba i katër dëshmorëve. E kem një ditë sot pak ma si, po duhet me qenë për hatër të gjithë të tyne. Ata janë rrogën, dikon në kasi, në kanë pru lirin, nuk kishna më thonë shkurtimisht për bitë, tish më në që Zoti pak ma shumë dheshni, për më e pajtu zemët me pak ma shumë, kishna pas qef, motër, kush do t'jenë, e kom vlla motër, kush në punë, për mu janë vllazën e motra krejt. Njifsha mirë për gjithë, Zoti shpërbleft tonë me të mira. Zoti shpërbleft krejt Kosovën me të të mirat e Zotit, e Zotë që nërojmë e është liru, e kem shtetin tonë, ushtrinë tonë, të të mirat tona. O kem edhe ju motrave, krejt që punon, këqyni për të mirën tonë, edhe na jemi të gëzu shumë që kem këtë shtet dhe këto motra, këto punëtorë. Po, nuk u konë lehtë, se tash 27 vjetë, si më konë të shpirë, kë më vërë dhe këmë gjekë të katet dronë, nuk është konë lehtë. Po, feqereva si për shka se prit mirë, unë më e zitë, është të Zotit, jo më nu me qenë ushti, edhe në të i këty mirë, që se letë së konë. Ne s'kem pas kur që prekazi dhe laush kem këtu, këtu kur që vërë në karop, pa ditë në kur që heqe, i latë Zotit. Ose më konë këtu, më konë në Prishtinë të vllavë, kur i më vërë dhe këmë gjithë vërë. Jo, kur i më vërë këtu, unë i në konë 10.000 vjetë para me këtu. Kur i ndonë kanë tresavti. Djellën, i morë që të i këmë po dy poshtë këtu, i gjitha të katet, ju pështita Zotit, më duhet këmë jeru rëpë të gjallë, ata ishin shku. Edhe këmë pështit Zotit, të i këtu këmë nomë, kanë mu Zotit, këmë po geret. Tash të vjetë e su pak të lëshu pritën, se në bo dhe vjetë, po kur po shoh motra vllazën e tonë, po më forcën e tonë, po emri ka pak forcë, më më të ballë. Jo, s'kan asnjë nive për dhe kushe për djenë, s'më kalzu se i më hanë shpi. Në malë këm net, kanë thonë për një kusherit atje ka vra Rëkia, për ato po, bashkë vllavi tyne, për këty jo. Ku janë në bashkë, në bashkë, në lekëshan, si janë kënë e poshë, diçka ka, po kur e erdha këty, që atëherë gruja në konë keqi, tha, me të në po djem, tha, qysh ka thonë Zoti. Zoti u maj ma se na, kur hina këtu i shkon katët vranë, duhet me përballu me qëndru. Nuk o kalem me je katër gishta dhe jetë së katë motër. Po po më boni si vllazën, si motra, si djem, krejt shqiptarët, po më mani ju, ju po më jam një forcë. E Zoti që është mira, shnetë të të mira të inshallah.